Përshëndetje edhe një herë miq të dashur, po shoqëroheni me programin e mëngjesit në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Muaj I luftës kundër kancerit të gjirit, pra është muaji tetor, është përcaktuar ky muaj, edhe në Kosovë organizohen aktivitete të ndryshme me qëllim vendisimin e popullatës sa I përket kësaj sëmundje. Dhe për të na treguar pak më shumë detaje dhe për të na dhënë pak më shumë këshilla, ne kemi ftuar onkologun Ilir Kurtishi. Përshëndetje, mirë se erdhët në programin e mëngjesit. Pra përmenda që muaj tetor është përcaktuar të jetë një muaj ku organizohen aktivitetet të ndryshme sa I përket vendisimit të popullatës për kancerin e gjirit. Njafton një muaj që të merremi përgjatë vitit për t'i sensibilizuar të gjithë shikuesit? Patjetër, jo, nuk mjafton. Mirë po, është bërë shprehi, kjo daton prej viteve 1985, kur Shoqata Amerikane e onkologjisë bashkë me një kompani farmaceutike ka marrë një hap dhe kanë themelu një muaj për luftimin për kancerin e gjirit, me qenë se ka qenë një gjendje shumë kaotike në vite më parë, dhe është vendosë që ky muaj pastaj në mënyrë tradicionale të shënohet si muaj në cilin duhet ngritet vedia për luftimin dhe për prevenimin e kësaj smundje dhe zbulimin sa më të hershëm të kësaj smundje në mënyrë që edhe jetë gjatësia edhe trajtimi të jetë më I mirë. Nuk mjafton një muaj, njeriu duhet të jetë, do të popullata duhet të jetë e vetëdijshme që gjatë gjithë jetës, gjatë çdo dite, çdo muaj të jetë e vetëdijshme për këtë problematik, të lajmërohet, të bëjë kontrolla të rutinë, në këtë mënyrë që të vihet sa më herët të jetë diagnostikimi ose screeningu të bëhet më herët, në mënyrë që kjo smundje të ketë perspektivë më të mirë. Po, që mos të jetë absolutisht I avancuar. Flasim pak për sëmundjen, doktor. Çfarë sëmundje? Kanceri I gjirit është sëmundje e cila nëse diagnostikohet në stadat e hershme, do të sa më herët që ne e zbulojmë, ka prognozë shumë të mirë dhe mbijetesa pastaj është shumë e madhe. Edhe kjo është qëllimi edhe I mjekësisë sot ditëve të sotit, që të bëhet do të hapa para prak, të merren masat para prakë, të bëhet prevenimi, të bëhet skriningu dhe të vijë deri te diagnostikimi sa më I hershëm. Për fat keq, kjo sëmundje në vendet e zhvilluara, në vendet në zhvillim, si për vendet me një standard të ulët, diagnostikohet shumë vonë. Shumë vonë do thotë kur sëmundja veç ka marrë hovë, në stadin e 3-4, kur sëmundja ka dalë dika tjetër në për trup, dhe mënyra mjekimit pastaj dalon. Është shumë vështirë dhe prognoza e sëmundjes është jo e mirë. Po mbas të praktikës tuaj, pas praktikës tonë, tek ne, për fat keq jo bashkë mirë. Do të ne kem pak raste që gjejmë, do të 20% rasteve që I gjejmë smundjen në stadin e parë dytë. Shumica e rasteve ne I gjejmë do të smundjen kur ajo veç ka avancuar, kur ka dalë do të prej gjirit dhe ka shkuar në organe tjera. Ne themi metastazë do të kur kalon do të ose çfarë do organi tjetër, ka dalë për gjirin, ka kaluar neshna, ka kaluar tru, ka kaluar mëlçi, kur edhe smundja është pak më vështirë. Edhe përkundër kësaj, sot jemi bërë do të hulumtime të shumta, barna të reja janë zbuluar, mënyra të reja të mjekimit, dhe edhe në këto raste, prapë se prapë ka shpresë, dhe për ditë shpresa rritet e më shumë, sepse zhvulluan ilaçet reja, që mbijetesa këtyre çmurëve të jetë më e madhe. Po, flasim pak për mënyrën e diagnostikimit, pra kjo mund të bëhet edhe me vetë kontrol. Absolutisht, po. Kjo duhet, ne, për këtë arsye këtë muajin tetor bën kampanja ndryshme, shoqatat ndryshme, do të tentojnë të marrin të thithin fonde, në mënyrë që të, ato fonde të I drejtojnë pastaj në hulumtime, në prevenim të smundjet, në screening. Do të mënyra më mirë është që gratë, femra, do të pas moshës 24-25, fillojnë të bëjnë vetë kontrollin e gjirit, do të marrin me shuplak të dorës dhe në drejtim të, në formë të orës të bëjnë palpimin e gjirit, në që ose vrejnë do një ndryshim, do një nodus edhe të lemërohen të mjeku. Nëse me këte, ose në ka raste kur gruja mund të vrejnë do një sekrecion një normal nga gjiri, ose mund të vrejnë që lëkura është tërhek, atë në vetëm forma kur automatikisht personi e smura duhet të lajmërohet te mjeku dhe pastaj të evaluohet. Metodat e diagnostikimit do të përpos vetë kontrolli që është e para, sot ka metoda të ndryshme. Varësisht se në çfarë faze është femra, bën edhe metodat imazherike, do duke filluar prej ultrazonit gjive, ka sot ultrazon shumë të specializuar, përpara ka qenë më I thjeshtë, sot ka 3D, 4D, pastaj bëhet mamografia, mamografi e thjeshtë digjitale, ka tomosintezë në cilën në mënyrë shumë speciale gjendën edhe ato ndryshime të cilët me mamografi nuk mund të I zbulojmë dhe fundit që është shumë e rëndësishme ditës sotit bëhet edhe rezonanca magnetike e gjive në rastet kur ne dyshojmë se ka apo nuk ka
ndryshime në gji, të cilat pastaj do t'i konfirmojmë me analiza të tjera histopatologjike kështu me radhë. Po, cilat gratë janë më të rrezikuara? Ka rëndësi këtu moshë? Patjetër, patjetër. Gratë se të cilat kanë pasur në familje, absolutisht, më herët. Po, po. Meqense ka komponentën gjenetike dhe si zhvilloi kanceri, atëherë gratë, cilat femrat, cilat në familje kanë pas dikën dësmur, ato duhet të jenë më shpesh të bëjnë kontrolla më shpeshta. Përndryshe, ekzistojnë dy pikë, dy maje kur kjo sëmundje ka hovin më të madhë. Më e para është dikun mosha 50 vjeçare, kur mbrihet në ato rast, do piku i parë dhe piku i dytë është pas moshës 65 vjeçare. Pas moshës 40 vjeçare, që të ne është bërë rutinë të bëhet mamografi në rutinore, të gjitha gratë duhet të nështojnë dhe një ekzaminimi radiologjik të gjirit, për me pa se a ka apo nuk ka ndryshime. Kjo mund të fillojë disa raste më herët, do 38 vjet, 37 vjet, sipas disa rekomandimeve të reja. Pra moshat, pas moshës 25 vjeçare ose 20 vjeçare dhe çfarë do mosh tjetër, vetëm nëse ka indikacion. Nëse femra vren që kanë ndonjë ndryshim në gji, ose ka dhimbje, ose ka sekrecion, ose rrjedh gjak, rrjedh qelb, ose tërheqet maja gjirit, thimthi brenda gji, ose lëkura skuqet, ka ndonjë vija në formë portokalli, që ne i themë është një formë tjetër e kancerit. Në ato raste, femra duhet bëhet, do të ekzaminimi nuk pret bëhet mosha e caktuar, po bëhet me njëherë. Për ndryshe, në mënyrë rutinore dhe mënyrë me skrining bëhet pas moshës 38 vjeçare. Po, rastet tek femrat me moshë më të re, janë të shpeshta? Në Kosovë nuk janë të shpeshta, po... Ka raste, me gjithatë ka raste. Ka raste kur ne kemë pas pacient, do 18-20 vjeqar, dhe 25 vjeqar. Dytë raste kemë pas që kanë qenë formë dukta, do dhe të in situ, kur së mundi asë gjithë shumë fillim, dhe kur nuk e ka kalu një membranë që ne themi që liza do të kanë qenë aty ku të gjiri, nuk e ka kalu membranë bazale, dhe prognoza është fantastike, bjetesa, dhe është themi me operaciona jo dhe mirëkohet gati komplet, nëse ka nevoj me terapi hormonale. Në rastet të reja kemë rastet avansume, kur vjen një femër dhe dhëtë për arsye të ndryshme, nuk lajmërohet të mjeku, ku i dim tash ne mund me qenë ajo edhe kultura dhe brenga familjare, ose frigat i tregon prindit, ose nëse është e martuar dhe bashkëshortit, e mbanë atë një kohë pak më gjatë, e kur për të bëhet shumë keq, dhe lajmërohet vetëm atër kur ka dhimbje, dhe kur nuk ka ndonjë mundësi tjetër të zgjidhja dhimbje, do të kur është që gjiri ka fillu me rjedhë më shumë, atër që për fat keq është shumë vonë. Po, në statet e hershme, kanceri gjirit është shumë vështirë për të udaluar, nuk ka dhimbje? Nuk ka, po, absolut. Për këtë arsye, duhet bën edhe kontrollat rutinë, do të pas moshës 38 vjeçare. Po, si preferohet bën kontrollat rutinë një herë në vit, ose një herë në dy vite. Bëhet mamografi, do të incizim radiologjik i gjirit pas moshës 38 vjeçare. Dhe ky nëse me mamografi, nëse lexohet mirë, aty mund të shihet nëse ka ndonjë ndryshim fillestar. Pastaj është metodë tjetër evaluuesu bëhet ultrazori i gjirit, që është metodë shumë e mirë e padhimshme, bëhet në ditë caktuara kur femra ka ose s'ka cikël dhe pastaj me këto metoda ne nëse dyshojmë diçka bëjmë ekzaminimin shtesë. Dhe për fat ne mund të gjejmë raste kur kanceri i gjirit është në stadin in situ, që thashë më herët, kur mjekimi i saj është barabart me mjekësi mbijetesë. Nuk ka kurfar problemi. E këtë kanceri, smundje, dhe lemrot forma e kancerit mirë, po mbijetesa shumë e mirë. Harrova të them edhe diçka tjetër, se kanceri i gjirit ka disa forma. Ka forma që janë më agresive dhe forma që janë më pak agresive, për shembull. Po si dallon? Ato dallon aspektin histopatologjik. Me biopsi, nëse është fjala për karcinom duktale, celulare dhe që janë invazive, janë kancer shumë i rrezikshëm. Mirë, po ka forma dhe tjera cilët janë më pak të rrezikshme. Nëse është koloidal, një formë kanceri i gjirit që është koloidal, ose intracistik brenda një informacioni cistik me anëngji, atër ajo emri është kancer, mirë po prognoza është shumë e mirë. Do të se ne mund të bëjmë trajtim nëse është formë koloidale dhe nëse është e vogël, nuk ka nevoj me marë asë kimioterapi, për shembull, substanca kimiotoksike, po marim veç terapi hormonale dhe gruja bënë 5 vite, 10 vite e më shumë, pa kur farë problemi, do të ka rëndësi edhe tipi kancerit që zbulohet në gji. Po, para se të kalojmë dhe të flasim për mënyrën e trajtimit dhe mundësitë në vendin tonë, rastet e kancerit të gjirit ndonë edhe tek meshkujt? Pa tjetër. Diko që janë pak më të rralla? Shumë rralla. Do të në 100 gra, mund të zbulojmë një me kancer të gjirit të meshkujt. Ne kemi në klinikën tonë, dikun 3-4 raste me kancer të gjirit, meshkuj, të cilët
e kanë vrejt një informacion dhe nuk lujem rrugë, kanë mëndu që është ndonjë infekcion. Dhe pas një kohë, kur ka fillu sëmundja me progredu, kur ka fillu me tërhek lëkurë, dhe pas dhimbja të lemëron të mjeku përkac, të kirurgu, meret një material dhe diagnosikohet si kancer I gjirit. Dhe trajtimi bëhet, vashtisht dhe të pejtipit kancerit dhe bëhet një cikur se të gratë. Pra, faktor risku të kanceri gjirit është sëmundje nuk është ekskluzive vetëm e femra, po ato kanë edhe meshkut, po shumë rrallë, një me një qenë. Pra, faktor riskun të kancerin e gjirit është faktor që ne mund të ndikojmë edhe që ne nuk mund të ndikojmë. Faktor që ne nuk mund të ndikojmë është gjinia të qenurit femër, tjetër, mosha, edhe predispozita genetike. Dhe të krejt këtë e faktor që ne nuk mund të I prevenojmë, por faktor që ne mund të I prevenojmë nështë mirë të ndikojmë në ta për këtë arsye bëhet të këmë të sensibilizojmë masat, opinionin që du të marët masat dhe të prevenimit të smundit. Si bëhet? Nëse një grua është obeze, du të I preferohet të zvoglej peshën, të ndërpres përdorimin e duhanit, ose të përdorë që sa më rallë, të përdorë sa më pak konsumim të alkoholit. Këto dhe desha dalë se kush janë grata, po dhe me shkojt më të predispozuar se përket kancerit e gjirit? Pas faktorve genetik, atër vinë faktorët do të risku të ambientit jashtëm, cilët ndikojnë direkt në qfaqen e smundjës. Do të femrat të cilët nuk kanë lindë, femrat cilët në martohen vonë, cilat kanë më pak fmi, ndryshimet ciklike në gjijen më të mëdhaja, dhe mundësia që ato që liza të gjirit të pësojnë transformime, mutacione në shumë të mëdha. Gjitha e faktor predisponus. Gratë cilët përdorin kontraceptiv oral, gratë cilët ekspozohen rezatimit jonizus, gratë cilët bëjnë pak aktivitet fizik, do të ato që gjithkohën e qëndrojnë do të ullur, nuk bëjnë aktivitet fizik, nuk merën me jetë shëndoshme, që ushqen jo mirë, që ushqen me ushqim shumë kalorik, të pasur me krip, të pasur me ndyna të ngopura, shtazore, të pasur me shëcer, gjithë janë këta faktor predisponus të cilët ndikojnë në kancerin e gjirit. Gratë të cilët e mbajnë pak më pak, ose fare nuk e mbajnë fëmijë në gji. Në në gjithën se janë më të mbrojtura? Absolutisht, në në gjithën se janë më të mbrojtura ndaj kancerin e gjirit, sa do e vogël që të jetë ajo, është e mjaftueshme që gruaja do të që të mbajnë fëmijë në gji, të jetë më e pak e ta atakuar nga kanceri gjitë. Edhe diçka tjetër është këmë nëzi, se nëna cilë e mbanë fëmijë në gjitë, edhe nëse fiton kancer gjirit, format agresive të kanceri gjitë jenë pak më të pak. Dhe mundësia pas trajtimit së mundjes, për me këthy së mundja, është pak më e rallë, dhe të mundet më shkundi këngo pak më e gjatë të jetë pas mundje. Dhe sa që faqet prapë së mundja. Sepse që lizat e gjirit, kur matë fëmija në gjitë, pjekën dhe vështirës që pësën mutacionet. Dhe të mutacionet që faqen në qelizat e maturur e gjenet janë më të rralla. Kalem takte tashti pjese e trajtimit. Në onkologi, trajtohen pacientë shumët, mu më karastisur që të kalejan dhe I pari, edhe trajtimi që I bëhet, edhe kujdesi që tregoni për pacientët, është për çdo lavdatë. Faleminderit. Ne jemi Mysafiri, klinika onkologjisë është themelu gati 4 vite, dhe bëjmë një trajtim shumë profesional, mënyrë me protokole shumë të standardizuara dhe bashkohore dhe mënyrë shumë ekipore. Do të një trajtim si që është bëhet gjithkun tjetër. Pacientë cilët kanë këtë smundje, po dhe smundje të organeve tjera, nuk kanë nevoj të dalin jashtë Kosovës, se ne mund të bëjmë trajtimin edhe të atyre rasteve, do të kancerit gjidit sidomos, edhe mënyrë shumë profesionale. Për deri sa më heret, kancerit gjidit ka qenë një smundje e barabart me momentin kër është diagnostifiku, ka qenë e barabart me prognozë shumë të keqe, sot kjo dalën. Edhe ata pacientë cilët kanë kancerit gjirit dhe cilët e kanë statë të avansuar, mortaliteti është ullë. Dhe të njerës mund të bëjnë një jetë komode dhe një kohë shumë të gjatë. Po, personat të cilët trajtonë ato, qëfar duhet të kenë parasysh, doktor? Personat duhet të kenë parasysh që në disa raste balavacionin më mëngjes të ilaçeve. Në aspektin tjetër, profesional, ata marrin trajtim adekuat të barabart me trajtimin që shmerin pacientet tjerë në vendet për ethneve, qoftë Macedoni, qoftë Shqipëri, qoftë vendet tjera më larkë, dhe I njëtët protokolle, njëtën njërë me njëtët standarde. E fati keqë është që në disa rastene nuk mund të kemi laqe për arsujet ndryshme. Edhe për kunder kësaj, ka raste ku ne kemi laqe shumë shtrejta, që vendet rajonit kanë probleme I siguru. Ne I kemi ato, I kemi listën sociale dhe pacientet tonë I marim. Ne vazhdimisht bëjmë përpjekje që të sigurim edhe I laqe të reja, cilet vazhdimisht e futën në trek, dhe cilet njën të dokumentuar që ndikojnë direkt në jetën e pacientit, në konforin e jetës ti dhe në rritjen e jetëgjatësisë.
Po, ka raste kur e përmendet që mungojnë citostatika, që kanë duhet në këto raste? Në këto raste... Ekziston do një bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë? Ekziston, Ministrija e raste cilët nuk janë listë esenciale, ne I rekomandojmë pacientët, ata shkojnë në emron Ministrinë e Shëndetësisë, dhe për Ministrinë e Shëndetësisë, për ato mundësi që I ka, I mbulon një pjesë të shpenzimeve. Ka barna cilët kushtojnë pak më lirë pacientët raste të tilla, edhe I sigurojnë vetë, por ka bana cilët janë pak më shtetë. Në ato raste, ne zakonisht preferojmë që më mirë të shtyjmë një avë dy terapinë, deri sa të na vinë ilaçet dhe të vazhdojmë prapë të tretmani. Do të maksimalisht I kursejmë pacientët që sa më pak të sigurojnë ilaçet, ata janë të ballafaquar me një sëmundje shumë të rëndë dhe ne nuk dojmë të ngarkojmë edhe më shumë. Mirë po, gjendja, si në mëskote fundi, është pak më mirë, me ilaçe kemi pak më pak mungesa, shpresojmë që viti 2016 të na sigurojnë do të ne të mos kemi problem, mos merrem me fare, a ka s'ka ilaçe, po ne do të angazhohemi për ditë më shumë në hulumtime dhe mënyra të reja të trajtimit. E jo të merremi a duhet të sigurojmë këtë ilaç apo duhet të bëjmë atë. Shpresojmë që gjatë vitit tjetër të sigurojmë edhe ndonjë aparat të ri për rrezatim, që të bëjmë edhe forma të reja të rrezatimit, edhe të gjidhjes të organeve të tjera, në mënyrë që ne praktikisht me këto tri hapa do të me kirurgjinë trajtimin onkologjik mjekësor dhe me rrezatim, ne kemi përmbyllë hallkën e trajtimit të smurëve me kancer. Do të jo vetëm xhirit, por edhe të formave të tjera. Që për Kosovë është një për çdo lavdatë, do të përderisa përpara deri para 4 viteve pacientët kanë mbledh jashtë Kosovës. Jo vetëm pacientët që kanë nuk kanë absolutisht trajtimin ka bënë atë dhe është kushtueshëm edhe kushtueshëm breng për pacientin, breng për familjarët. Kushton buxhetit familjar shumë. Pacienti maltretohet, do të ne dim se kur shkon i pacient jashtë ai merr me vete 2-3 persona. Gjithë ato kushtet do të qëndrimi, trajtimi, kur në Kosovë ne shpresojmë që këto 2-3 vite të ardhshme të ta normalizojmë gjitha gjërat dhe të bëjmë trajtimin ashtu si duhet. Po, flasim pak për pacientët të cilët vazhdojnë të jenë në mbikëqyrjen tuaj me terapi. Çfarë duhet kenë ata parasysh? Sa i përket kontrollit të ushqimit? Absolutisht. Ata duhet, po, daljen e tyre do të ne përpos që bëjmë trajtimin profesional, ne bëjmë edhe trajtimin e psikologut, për fat keq ne në ekipet kur bëjmë konziliume duhet të kemi aty edhe një psikolog, një sociolog, do të që pacienti ta përballoj, ta pranoj atë si diçka të veten, me të cilën ka si kardë të gjendje dhe të jetoj jetën normale pas kurimit, pas trajtimit të vazhdojë të punojë ashtu. Kemë na shumë pacient, marrin terapi dhe vazhdojnë punën. Dhe absolutisht rreti I ka pranu shumë që është për çdo lavdat. Për para ka qenë të mërshme. Shkon pacienti, do të më merë trajtimin e vetë, I binë nëse nuk I binë flakt, edhe veqohet, do të ambienti ku jeton puna, jo kjo është rezikume. Ne ju themi, pacientët tonë cilët marin terapi, qoftë rezatim, që nuk janë absolutisht damshëm dhe nuk asë rezatojnë, asë derin substanca toksike për trupit dhe do të mund me tu, me qëndru bashkë, me familjarët, me punëtorët, me tjerë, me ambientin, me rrethin përgjithësi dhe të kryejnë aktivitetet e përditshme. Për fat mirë kjo në Kosovë është rrit. Pacientët marrin terapi, trajtohen, vazhdojnë jetën, vazhdojnë punën, që aspekti psikologjik është shumë I madh. Edhe aspekti emocional, ata pacientë që pranojnë mënyrë emocionale më të mirë, më mirë sëmundjen, edhe sistemi I tyre imun punon më mirë, edhe trupi vet punon më mirë dhe lufton sëmundjen më mirë. E kjo është shumë benefit për pacientin. Shumë do të spari, pastaj është përmes se ne I shohim edhe do të sukseset tona dhe të pacientëve. Kemi arrit me çit pacientë sot do të që kanë janë komplet shëruar, themi, në thojza, do të janë një jetë 2-3 vite pa terapi, pa asgjë, janë krejt normal, nuk kanë recidivë smundjes. Që I shukur që shkojmë atë ne është knasi shumë e madhe, do të kynë jetën e zakonshme pa probleme. Po, duhet kenë kujdes në mënyrën e ushqimit? Absolutisht, kemi tregu. Mënyra e ushqimit duhet jetë shumë e kujdesshme. Produktet shazore, mishi dhe produktet nga skala të konsumohen sa më pak. Pastaj duhet kënë ushqimit shta me të pasur me yndyra shazore, me kryp, me sheqer. Në të sa më shumë të përdoren pemë dhe perime. Të përdoret mish I zirë nëse përdoren produktet shazore, sa më shumë nëse ka me origjinë bimore, bio. Ajo është edhe për njerës të shëndosh, e lemo për njerës të surë. Sepse në këtë njërë, qelizat e smuta dhe qelizat kanceroze, kur ne nuk I japim substanca cilat ato ushqen, e që është sheqeri, yndyra, qelizat kancerogje, e shëzujem për vete, dhe rrëse qëlimi tyre është të shumëzohet, të merë ushqimin për qelizat e qënosha dhe t'i mbjus ato. Pra, pacientët duhet këmë kujdes të bëjnë aktivitet fizik, të dalin, të shëtisin, dhe të kryjnë aqë sa munden, të marrin ushqim, të mos konsumojnë duhan, të mos qëndrin vende ku konsumohet duhani, të mos përdorin alkohol, dhe të palavazion me problemet, sikur këtë njerës të normal.
Po, duket sikur këto viteve të fundit, kjo thirrja juaj për kujdes më të shtuar se përket kancerit të gjirit, ka filluar që ka të tynë veshtë... Po, absolutisht, ka dhe në efekt. Dhe të regohat më herë, dhe do të që kem pas raste kur femrat i kemi gjithë 3-4 raste kancerit të gjirit në in situ. Do të në fazën shumë filestare. Kjo është me vedisim. Ka shku, do të gruja për një krejt tjetër sen të mjeku dhe ka bodhe një këtë një gjirit, ka bodhe një ultra në ultrazës gjirit dhe ka vrejta i që ka një ndryshim filestare, dyshimt, ka bo rezultate tjera, ka bo egzaminit tjera dhe fund ka në ardhën për fundim që të hekim ato me operacion. Kërë hek është dalë që ka smundje, që e të kishë lënat edhe 2-3 muaj, ka të e kishë avansu dhe pak dhe normalisht që i prognozat së kishin e mirë, po këtë raste ka pas sukses dhe ajo është gjallë dhe është mi pa problem. Do të sa më heret, kampanjat që bëhen për, jo vetëm për kancer gjirit, po gjitha dhe të kancereve, du të bëhen mujore. Du të bëhen gjdo ditë, dhe du të gjdo ditë pacienti, klienti, do të gjdo qytetar tjeti vedishëm për trupin e vetën. Qëfar do të ndryshimi që e ka të lembru o të mjeku, spari, halë ka parë është mjeku familjar, të tregojsh brengën e vetë, qëfar është, e jo të bëhet, jo se më kalon, jo se, du të bëhet, të bëhet egzaminimet e thjeshta, rutinore, qijet a kanë në një rëshime, jo dhe pasaj të vazhdoj hapa tje dhe sa të gjindët. Sepse në këtë njërë ne vim sa ma heret e smundja, sa ma heret e smundja, flasim për smundjet nësë është kancerogjene dhe prognoza shumë e mirë. Unë, doktor, falinderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit. Falinderit për këto shilla që i dhatë për gjitha ta mishtë të cilët janë zhuar në këto mëngjes dhe përshështron me programin. Falinderit juve për ftesën dhe prapë ju rekomandojmë jo vetëm grave për dhe burrave të bëjnë kontrola rutin, të lembron të mjeku për gjithë shka, dhe edhe nëse smun, do të në Kosovaj ofron gjitha mundësit për trajtimin edhe këtyre smunje që janë shumë shira. Falinderit shumë. Falinderit. Të ndruar shikues, këtu e përfundojmë bisedën me onkologun Ilir Kurtishi, ndërsa programin e mëngjesit do vazhdojmë me një blok të shkurtër marketingu dhe më pas do rikthehemi me materialet e tjera.